shifni pak, shifni pak atje, shifni fotografojnë ato. Për më shumë se një orë, deputetët demokratë janë përplasur me forcat e gardës Republikës në ambientet e kryesisë së kuvendit, ku zhvillohen mbledhjet e komisioneve parlamentare. Ligjvënësit e Partisë Demokratike mbritën në godinën e kryesisë në orën 10:15 minuta për zhvilluar mbledhjen e përjafshme të grupit parlamentar. Por situata u tensionua pasi garda Republikës nuk lejoi 8 deputetë, të cilët janë përjashtuar nga punimet e parlamentit, të hynin brenda në godinë. Tradicionalisht, masa e përjashtimit është aplikuar për mbledhjet e komisioneve dhe seancës plenare. Për këtë arsye, deputetët demokrat kanë këngulur se kanë të drejtë të hyjnë në godinën e kryesisë së kuvendit. Ne sot kishim mbledhje grupi të njoftuar për orën 10:15 minuta. Nuk kemi lejuar të marrim pjesë në mbledhjet e grupit. Dhe kjo është tërësisht shpërdorim i pastër i detyrës që do i bashklidhet kallëzimit që ne kemi çuar tashmë prokuretarin e kuvendit mbi situatën që krijoi të njëjtën në parlament. Për 60 minuta deputetët demokrat kanë tentuar çdo rrugë për të hyrë në ambientet e kryesisë. Në fund ligjvënësi demokrat shfryzuan dritaren e zyrës së grupit parlamentar të PD-s që ndodhet në katin e parë për t'i shpëtuar rrethimin të forcave të gardës Republikës. Sipas opozitës, vendimi për të ndaluar deputetët e përjashtuar të hyjnë në godinën e kryesisë së kuvendit përbën shkelje të rregullores. Por i garantoj Tiranës se ky është vetëm fillimi. Dhe është vetëm fillimi. Deputetët dhe populli opozitar nuk tërhiqet. Ndërkaq edhe situata në mbledhje të komisioneve ka qenë kaotike. Mbledhja e komisionit jashtëm u shty. Ajo e ligjeve u ndërprej më pas i filloi online, po ashtu online u zhvilluan edhe komisionet e tjera. Prej disa javësh opozita ka tentuar të bllokojë çdo mbledhje të parlamentit, duke kërkuar ngritjen e komisioneve hetimore, të drejtën e vetos në komisionin e reformës zgjedhore dhe zgjidhjen e debatit për kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike.